Mentalitetin tem, nuk janë gatshëm shumë veta me, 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 me një gjuhë, e llafet e mia. Nuk janë gatshëm shumë veta. E kupton? Kur ti them unë gjana, unë për shembull tu flas pak për veten teme. Unë flas, unë e baj jetën shumë boring, shumë boring për do. Për do kur e tham jetën teme, çfarë jetë e baj unë, thonë o ti si në rregull. Unë, unë për veti, shkoj në punë, mas pune shkoj në fitness, mas fitnessi vim në shtëpi. Jas. As nuk dal natën, as nuk dal klubeve, as nuk mirrem me tema thashë theme se më tha, më thashë, më tha. Unë këtu nuk kam një, unë këtu nuk jam për më ndryshu opinionin dikujt. Unë jam këtu me thënë të vërtetën sikur e di. Ta. Opinionin maj sikur dush, ti s'më intereson. S'më intereson. Maj sikur dush. Kështu është e vërteta. Ta. Unë do të them vërtetën sikur është. Nëse e vërteta të vret, vdiq. Vdiq. Nëse si e gatshëm me një gjuhë në diçka të vërtet, vdiq. Këput qafen. S'ni duhesh ti, ti s'ta duhesh shoqërisë tonë. Vdiq. Fake people nuk i duhen na këto njerëz. Ç'a duhen? Nëse s'di, nëse ti për shembull don që që e, 1 plus 1 me thanë që bëjnë 5, ose nëse ti don mi thë, mi thënë protokollit, mi thënë moll, se pranon, se pranon realitetin? Fjalët e mia janë kanë një thelb, e kanë diçka, si janë për me disiplinu, në mënyrë indirekte janë për me mbrojt, janë me mbrojt. Unë jam për me mbrojt. Unë jam për me mbrojt sistemi, jam për me mbrojt që vajza jote kur të rritet, unë ta rris një djalë për shembull, ose unë ta rris një vajzë, vajzat e mia për shembull, ti rris, që ti jenë femra për shtëpi, për djalin tan. Unë kur të mundohem me disiplinu vajzat e mia, vajzën teme me disiplinu, me disiplinu sikur duhet. E dole tash një mashkull, e tollet me ta. Unë nga që e di se po ndodhi kjo sen, unë e di se kam mentalitetin tem, çfarë mentaliteti kam. Po që se ndodh kjo, unë tan jetën teme jam mundu me arrit vajzën teme sikur duhet, e vjen ti e tollesh me ta. Unë nga që e di mentalitetin tem, jam të thanë që kujdesni. Kujdesni. Edhe ka shumë djem, si janë si unë. Dhe prandaj e hanë, të sigur e rasti që ndodhi, që ndodhi, që ndodhi ma, ma ta në firë, se s'është mirë mi përmend. Tash ky djali 18 vjeçari, 18 vjeçari e merr foto nudo vajz, e, vajz, vajz thuj, e del baba i vet e thot merre për gru. Shumë bukur, zotni baba i vet. Jo del baba i këtij djalit e thot jo jo, jo jo. Shit a shit ja detyrojnë. Aty e detyron. Aty e detyron atë at mashkullin me setër me marrë armë i vra të dy. A e shikoni? A e shikoni për ku kam thelbin unë? Unë jam t'i fol gjë në mënyrë direkte. Thot, i nxore foto vajzës vajzës teme po, tash i merr për gru. Si burra. Kështu duhet. Pse se merr për gru ti? Do mu tall vajzën teme, po, do mu tall, okay, hajde. Sigur e dha shembull ai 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 baba baba saj, baba e asaj vajzës. Bravo i qoftë. Ata atë burr me pas mundësi unë e nxjerr për jashtë. Hajde ti si ti i dush shoqërisë. Ti i dush shoqërisë o king. Ti s'ke bë diçka. Do të thënë kur janë do tema si janë qarta, si janë qarta të pastra. E kupton?